Përshëndetje Claudia, unë ndodhem në Selin Blu, ku me mua është edhe sekretari për çështjet ligjore në Partinë Demokratike, zoti Çlirim Gjata, për të zhvilluar një intervistë në lidhje me ngërçin e reformës zgjedhore, pasi afati 31 maj palët politike nuk arritën një konsensus, por do të mësojmë detajet tjera në lidhje me ngërçet dhe ato pika ku nuk janë dakord palët, si opozita ashtu edhe majoranca. Zoti Gjata, një mbledhje e cila zgjati për më shumë se 3 orë një përfaqësuesi i ambasadës amerikane në mbledhje, po ku ngjecën palët? Nëse këta janë 2 orë ajo orë, po përfaqësuesi këtij aty nuk është e rëndësishme ajo po. Palët ngjecën te mungesa e vullnetit të Tiranës për të bërë zgjedhje të lira dhe të nesërme. Ai nuk bën zgjedhje, nuk do reformë zgjedhore. Nuk bën zgjedhje të lira dhe të nesërme sepse i humbet zgjedhjet e lira dhe të nesërme. Ai do të bëjë zgjedhje me krimin, me kriminalët, me policinë, me administratën, me gjitha format e shkeljes ligjore. Sidoqoftë nuk fiton me para, me blerje, me vjedhje, me kërcënime, me tregtinë e hashashit, me gjitha këto. Tani, o zotri, deri në 2013 kemi pasur një rotacion, nuk po them se kanë zgjedhjet kanë qenë të përkryera me gjitha standardet, por rotacioni ka qenë i paçënueshëm. Rotacioni i pushtetit ka ardhur në mënyrën më normale me zgjedhje të lira dhe të nesërme. Edi Rama i futi kriminal në 2015, i prishi zgjedhjet. I bleu në 2016 në Dibër, i kemi parë në përgjimet e Bild. I bleu në 2017 në Durrës, e ndrethet i kemi dëgjuar në përgjimet e Bildit. Dhe u tërhoq nga padia, shpalli vetën fajtor me atë. Pra e pranoj që janë të vërtetë ato, sepse u tërhoq nga padia. Qose kishte shtëpinë bashkë me gjyqin. A tha që gjykata gjermane është më e pavarur në botë. Dakor? Pra ja ku jemi. Ai prishi zgjedhjet pra 2017-s. Doli gjithandaj që kishte vjedhë dhe nuk e kishte të liçshëm këtë mandat. E lërë pastaj zgjedhjet e 2019-s, se që i bëri raporti ose Odirit, po hyri vetëm më rinderuar, që nevojt kishte kemi 6 apo 7 krye bashkjak dhe tani të inkriminuar që kanë shkej ligjin për dekriminalizimin më e pakta. Po vetëm ishte, mund t'i fiton të shumë kolaj. I mbushi kutit aqë sa navurë edhe njollë. Si mund të shkojmë ne të kërkojmë negociatat kur ose Beodiri ka bërë atë raport që ka bërë për 2019. Tani mendoni u që ky njeri është i gatshëm të bëjë në këtë të bëjë reformën pas tërë këtyre zullumeve që ka bërë me zgjedhjet? Pra, flasin faktet vet. Prandaj edhe them këtu ngjesh reforma, mungesa e vullnetit të tij të bëjë zgjedhje të lira dhe të nesërme, zgjedhje pa kriminal. Ktu është problemi. Prandaj jemi këtu ku jemi neve. Një nga çështjet ku ka pasur debate, pasi unë kam ndjekur edhe mbledhjen e mbrëmjes së djeshme. Doja edhe një argument të lutem. Po e përdor ngjecjen e reformës. Prandaj do ta ngjesh reformën zgjedhore, edhe për një shkak tjetër më dhor. Po përveç tyre që është shumë e rëndë, shumë e madhe si faktor, por edhe për faktin sepse po ngjeci negociata të thotë ja për shkak të reformës zgjedhore. Fajin mi kishte opozita. Se kur s'ka faj ai? Kur nuk bën vaki, keni dëgjuar ato 7 vite të dalë të marr një përgjegjësi? Të thotë po këtu u bë gabim. Absolutisht. Morë në dështimin një rrugë, apo ku diun një vari, një investimi. Jo më të gjërat e mëdha politike. Pra tërë problemi është, ai do të ngjesë negociatat. Dhe doja të thosha një pik ku nuk bjen dakord palët është çështja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe depolitizimi administratës. Ku që dojnë gjërat në këtë pik? Atëherë. Opozita ka luajtur një rol shumë konstruktiv. I ka bërë të gjitha propozimet. Kanë bërë gjitha kërkesat. Ka paraqitur gjithçka për konsensus dhe për kompromis. Më thoni çka ka paraqitur diçka për konsensus. Më thoni një pikë që ja ka pranuar opozita thotë po jemi dakord me të që të bëhet konsensusi. Kuptohet një pikë nuk mund shkoj veçantë sa të janë të lidhura me një. Unë nuk po hyj në detaje se ka një fshill politik aty dhe ka përfaqësuesit e Partisë Demokratike të opozitës, të cilët duhet të flasin në detaje dhe për të mos patur edhe sa janë ata diskutojnë detajet. Por ama problemi është që sa herë që kemi qenë në afër kompromisit, konsensus, ai ka shkatëruar gjithçka. Juve thoni se ku qëndron problemi. Në qoftë se do të bie fjala, ta marrim parim. Unë e kujtoj kam qenë kryetar i komisionit qendror. Kam qenë unë të parë që kam thënë ora duhet të bërmë në punësa civile administratës zgjedhore se ka pas probleme. Por çfarë ndodh? Nuk ka më ato probleme që ka pas administrata zgjedhore. Që ka pas deri në 2007, deri në 2009, po themi. Në 11. Pse si ka më? Ato probleme, qëndrat e votimit të. Sepse Edi Rama e kaloi, e spostoi problemin nga administrata, e spostoi me kriminal të qytetari, duke e bler me 20, 30, 50 mijë lek apo euro në dorë të qytetarit të votuesi i thjeshtë.
duke shfrytzuar votimin familjar, votimin për emigrantët më shumë se një herë. Pra, gjitha këto nëpërmjet parave së picës, nëpërmjet shantazhit me kriminalë, shantazhit me polici, janë gjitha në bilt, janë gjitha të dëgjuara. Pra, e ka spostuar, nuk është aq administrata zgjedhore sot primare siç ka qenë dikur. Ku ti gjejmë ato probleme që kemi pasur dikur se fund fundit ankohesh shkallë-shkallë. Por kryesorja ku është? Në qovë se themi që hajde do shkojmë drejt një depolitizimi që quhet, hajde gjeje se ku quhet depolitizimi. Pra, zotë, u poshtroj një pyetje jo për juve, se e di që nuk është etiket pusis gazetarët, po për opinionin publik. E beson kush që Edi Rama ka një administratë depolitizuar? E beson kush që Edi Rama ka një policitë depolitizuar? Dhe do ta përdor këtë do ta përdor këtë në zgjedhje në mënyrë të paanshme, të pavarur, të bëjë zgjedhje lira të ndeshme me këtë administratë. Po ku është kjo administratë, të lutem? Absolutisht e korruptuar, stër korruptuar. Dhe momenti tjetër, pastaj që vjen, ku të shkojmë të ankohemi të cila gjykatë? Se të japish pushtetet administrativ, o të japish administratës një pushtet caktuar, çfarë do të thotë për zgjedhjet, për shembull, do administrosh votën e shqiptarëve, do numërosh votën e shqiptarëve. Po, dhe si je dakord me veprimin e tij? Ku do ankohesh? Cila, më thoni, gjeni ku gjyqtar të pavarur? Sot jemi në periudhë të vettingut. Cili gjyqtar guxon sot të kthejë fjalën e Tiranës me sopatën e vettingut mikok? Ti flasim realisht tani, kjo është realiteti. Prandaj edhe është ajo për gjykatën kushtetuese që janë kimet i marr gjykata kushtetuese. Po me kush që dhe gjykata kushtetuese të krijohet dhe të jetë e pahanshme, jo si desh ta bëndet vorani, kuptohemi. Pra, këto janë pak a shumë rrethi në të cilat po punohet. Kudo që të shkosh për këtë rreth do ndeshish në mungesën e vullnetit politik të Tiranës. Sepse ai e di një gjë, me zgjedhjet lira ndeshme nuk fiton më njeri. Nuk fiton kurrë. 100 herë bën zgjedhje, 2 herë në vit bën zgjedhje dhe nuk fiton. Pa ma fut këto, si thamë, krimin organizuar, parat e pista, gjitha i përdorë, policinë, administratën, shruarësër. Pjesë e tryezës është edhe qeveria tranzitore, një draft, ose qeveria kujdestare, një draft i cili është bërë me dije, mbrëmjen e dijeshme në tryezën e këshillit politik, edhe opozita e ka prezantuar këtë draft, por mendoni zoti Gjata se qeveria tranzitore mund të jetë pjesë e kësaj tryeze pasi shohim që përfaqësuesi i majorancës zoti Gjiknuri e ka përjashtuar që në ditën e parë, që në datën 14 janar të këtij viti, ku nisën edhe mbledhjet. Patjetër nuk është nga paraqitur më. Punë qeveri tranzitore ne kemi që herët, që në 2017. Drafti, por unë nuk do të hyj në detaje, prandaj thash, për detajet janë përfaqësuesit e opozitës, të cilët po e mbulojnë atje. Shumë mirë atë punë. Problemi është, jo të detaj, që është e principi. O, zotëri Edi Rama, a prishi zgjedhjet 2015-ës? A i prishi 16-ës në dipër? A i prishi 17-ës përgjithshme? Qa bëri me zgjedhjet lokale 2019-ës? Të gjitha këto janë të faktuara me zë dhe në figurë. Atëherë, si mund të pretendojmë që ke një rritë bezgjedhje me qeverinë të rritë bezgjedhje lira të lëshme? Që të ketë administratë depolitizuar, të ketë policitë depolitizuar. Po shimë që bëri me të asri. Ju pretendoni që ata policë do ruajnë votat e shqiptarve? Jo, pa zotri. Këtu problemi është që duhet ti këtë të dërgjohet dinamë. Dhe një po themi të vendose si standart, jo vetëm kësaj rrallë. Gjithmonë, kur të ke zgjedhje, 100 ditë para, së është vënë kjo shifër, së s'ka rëndësi, po si shifër, 100 ditë para, vendose qeveria kujdestare për zgjedhjet. Pra edhe njëherë, qeveria kujdestare nuk po vendoset për taksat, apo për koncesionet, apo për ekonominë, apo për zhvillimin, apo për negociatat. Po vendoset për zgjedhjet. Pra ta vendosim të standard. Pse se pranon Edi Rama këtë? Çfarë problemi ka? Vendos qeverinë kujdestare me një polici, me një administratë pa anshme, me një gjykatë kushtetuese, shkojmë zgjedhje, fito! Dakord? Edhe diçka, zoti Gjata, mos vendosni kushtet e reja, koha për të mbajtur fjalën, reagon përsëri ambasadori amerikan e Yuri Kim, e cila me sa duket në dy javët e fundit është futur në lojë edhe për reformën zgjedhore, pasi ka komentuar edhe reformën e drejtësi ku ka bërë deklarata të forta. Për kë ka pasur ambasadoria Kim dhe si duket futja në lojë e ambasadës në këtë proces kaq të rëndësishëm, pasi është kushti i parë nga 15 kushtet në Bashkimin Evropian? Po tani ju kërkoni nga unë të sqaroj se çka ka dashur të thotë ambasadori amerikane. Së pari, mos na kërkoni të përdorim metodën se jo se kam ju, më kuptoj drejt tani, është një pyetje. Mos na kërkoni të përdorin metodën e letërsisë së realizmit socialist, çka ka dashur të thotë autori. Sot nuk ekziston më ajo lloj. Ajo ka për të deklaruar, mos dashu, por duhet të dimë një gjë.
Gjitha, ja, se shkojnë të gjitha në total bashkë, me deklaratat e ambasadore, edhe deklaratat e ambasadores amerikane, edhe të ekspertëve në tjerë ndërkombëtar, apo të ekspertëve të nivelit më të ulët, por që janë ekspertë pikrisht për këtë fushë, të ekspertëve tonë të këshillit politik, të grupit, të ekspertëve të këshillit politik, apo të përfaqësuesve, apo të opozitës, apo të mazhorancës, në total duhet shikuar gjithçka në total. Kush janë problemet zgjedhore i nderuar? Kush janë problemet zgjedhore? A është blerja e votës, bim, se kemi rënë dakord, ka dhënë ka dalë me zëri figurë, s'kemi ku humbas. Pra, është blerja e votës 1. E dyta, është presioni mbi zgjedhësit, presion financiar, presion mbi punën, mbi gjithçka, mbi familjen, mbi gjitha. Është apo edhe mbi problemet e liçmërisë. Po sa punojës policie ke që shkojnë nëpër fshatra? Ku është mbjedh hashashi? Nesër dua 200 vota, thotë. Ose ndryshe do video arrestoj se keni mbjedh hashash, do ja djegë armën. Edhe gjërat e tilla kanë ndodhur. E mos më thoni që ka turp ti bëj këto. Ose kush janë problemet e tjera? Çfarë ndodh? A ndodh abuzim me mjetet burimet njerëzore dhe financiare në administratës për zgjedhjet? Sa duash? Pushteti i bën këtë. A është i shkëputur shteti nga partia në pushtet? Sidomos raport të procesin zgjedhor. Tu s'është i shkëputur raport të policinë murmur. Partia në pushtet nuk është shkëputur, nuk kemi polici të pavarur, jo më me zgjedhjet për procesin zgjedhor. Ose çka kemi? Kush është problem tjetër? Cënimi i fshehtësisë së votës. Votimi më shumë se një herë familjar për emigrantët. Në rregull, kërcënimi apo blerja e thamatë për të votuar. Manipulimi dhe falsifikimi i rezultatit. Futja elementëve kriminal. Në 2013 e diram va futi elementet kriminal që na detyroi të bënim një nga betejat më të rëndësishme dhe nga fitoret më të mëdha të opozitës gjithë dekriminalizimit. Po në 15-ën ai ishte ambasadori amerikan që i kërkoi Edirames hiç filanin dhe filan një nga ata ishte ai Kavajës. E nuk më smori që i tha kot ambasadori, kishte sa, nuk flasin kot, kishte të dhëna. Nuk pranoi. Ama kur i kërkoi Partisë Demokratike, të largonte dy persona për cilët s'kishin dieni, menjëherë Partia Demokratike i largoi. Dhe ja falin tavolinën e Tiranës, vetëm që trunte parimin mos fuste personat e inkriminuar. E Tirana nuk e bëri këtë. E di më zata këtë se ka qenë vet. Dakor. A i bëri zgjedhjet në Dibër edhe në 2017-ën me Abdylajt e me Bajrat e me shefa komisariatës e me tërmet e me çuna problematik? A i bëri zgjedhjet e 2019-s si sytë vet që nxori edhe raportin ose beu diri për turp të Zotit Duki, jo vetëm duke na vënë njoll, por duke na bllokuar negociatat. O zotrica Liberisha ja ka lënë problemin negociatave me 5 kërkesa. I than 7. Kur piu shampanjën e mani më në 2019 i çelëm negociatat, çfarë mashtrimi? Po në 2019 i than 9 Bundestagu. Tani janë bërë 15. Ku po shkojmë? Atëherë më thoni mua, kush është personi që po bllokon reformën zgjedhore këtu? Pra, kjo është dëmere të gjitha në unizon, merren si thosh, në mënyrë të pashkëputura nga njëra tjetra.